Hakerimi i sistemeve të brëndshme të policisë së shtetit, ku përfshihet dhe ai verifikimeve TIMS, ka shkaktuar kaos në të gjitha pikat kufitare të vendit. Qytetarët e painformuar kanë pritur në rradhë për të kaluar pikat kufitare, ndërkohë që procesi është shtehet ngadalt. Në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, policia po kryen kalimin e qytetarëve në mënyrë manuale. Fatmirësisht deri tani vonesat kanë qenë në intervale të shkurtra kohore dhe nuk ka patur humbje fluturimesh apo anulime të tyre. Në juglinjet të vendit, kryesisht në Kapshticë dhe Qafthan, pikat kufitare vijojnë punën me regjistër. Qytetarët ankohen se nuk kanë informacion, ndërkohë që po presin për të kaluar drejt Greqisë. Nuk kemi informacion. Po kështu, me sa kuptoni ju çfarë? Sa kuptoj, në këtu lexova në internet që në dogan në Kapshticë është bllokuar sistemi tash. Ishte bllokuar sistemi që mendes. Nuk e di edhe në lajmë. Nuk e di, më thonë që s'punon sistemi, ka për provat. Tash kam filluar ku ka punon, u hapën tre portele. Po e cëmë rregullisht. I është funksioni sistemi TIMS është dhe në Kakavi. Fatmirësisht nuk ka rallë të gjata të qytetarëve apo mjeteve, por vetëm ngadalësin të procesit. Kaotike duket situata dhe në portin e Vlorës, për shkak se në fundjavë ky port është më i ngarkuar se ditët e tjera, 10 pasagjerë kanë pritur prej orëve të parë të mëngjesit për t'u nisur me tragjedinë e linjës Vlorë-Brindisi. Sulmi kibernetik mbi sistemin e doganave në vendin ton ka sjellë rradhë të gjata edhe në Ballatë të Dibrës. Një orë, këtu në një orë të presim në dhëmë, Dibrë të madhen, ajde, kaloj edhe. Mund të me hikon rrugë gjatë, kërë e ka sistemi. Bloku ka qenë për herë të Shqipëria, Shqipëria nuk bëhet, asë jenë bëhet, s'ka për të bëhet. E njëjta situatë është paraqitur dhe në pikat kufitare në Shkodër.